Vlora nuk është vetëm një destinacion i kërkuar për detin, të huajt po tregojnë gjithnjë dhe më shumë interes për të njohur me historinë e qytetit. Turistët preferojnë të shohin nga afër vendet historike, ndërsa Muzeu i Pavarësisë gjatë kësaj periudhe ka regjistruar një numër të lartë të vizitorëve të huaj. Janë nga vende të ndryshme të Europës dhe shprehen se Shqipëria ofron gjithçka për të kaluar pushimet. Po shohim pjesën historike dhe historia e Shqipërisë po më hyn në zemër. Shoh se është një vend që ka luftuar shumë për lirinë, është vend i ri ende, ka nevojë të zhvillohet dhe zhvillimi do të ndodhë në të ardhmen në afërt. Pas 5 vitesh mendoj do të shoh Shqipërinë në krahun e Bashkimit Evropian dhe Shqipëria do të arrijë padyshim një stad ekonomik që tani ende i mungon. Ky do të jetë një hap i madh për Shqipërinë dhe shqiptarët. E vetmja gjë që i them Shqipërisë është që të mos vdesë si Spanja. Kemi shumë vizitor dhe jemi duke humbur cilësinë e turizmit. Duhet ta kontrollojmë atë që të mos humbasë cilësia. Unë vendin nuk e njihja, e dija që ishte pjesë e Europës, diçka në mes të Europës dhe Greqisë, dhe një nga ato vendet e panjohura që mu duk shumë interesant, nuk ishte ndër vendet më të reklamuara, dhe tashmë janë bërë 3 vite që ndihet promovimi që i bëhet për të vizituar. Është një vend shumë interesant, ka hapësirë ku të shkosh dhe jemi mjaftueshëm të lumtur me Shqipërinë. Kemi vizituar Beratin, Shkodrën, Tiranën, Lezhën dhe Durrësin deri më tani. Muzeu i Pavarësisë gjatë sezonit turistik është një nga më të vizituarit në Vlorë. Ndër vite në krye të listës qëndronin shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, ndërsa së fundmi muzeu ka regjistruar një numër të lartë të vizitorëve të huaj.